Kuptoj një gjë që bashkëpunëtor kundërshtar, bashkëpunëtor deri 25 prill 2021-shit e thash ka qenë kundër sepse ka është revoltuar edhe për mosmarrjen e mandatit të tij. Atëherë duhet të kuptojmë historinë e prodhimit të LSI-s. Në LSI gati një fluks jo i vogël i përfaqësuesve historik Partisë Socialiste. Fal divergjencave ideologjike që patën me Ramën, ideologjike ishin dhe ishin njerëz idealist, u shkëputën nga Partia Socialiste në një konflikt që patën realisht me Ramën. Por nuk kaloi shumë dhe ju duhet kuptoni që sot gjithë ai kontingjent nuk do të shtektuar janë kthyer sërish. Po prandaj po them që ata njerëz në pikpamjet e veta idealiste në një debat ideologjik që patën me Ramën u shkëputën, kuptuan që ishin manipuluar në LSI dhe u kthyen në shërbëtor të Ilir Metës. Nga ky moment, po të shikosh gjithë ato figura që ishin figura nga më serioze që kishin Partia Socialiste për të vërtetë në atë periudhë, i rikthyer përsëri Partia Socialiste dhe një nga ato figura ka qenë në tavë. Prandaj në këtë plan është Tavo, është Nasib Naço, është Lefter Koka, Blako, janë emrat gjithë që kanë kaluar. Se se ja dhe janë Sabit Broka do të kishin president me Metën. Kështu që sektar për gjithë. I pari që shkëputi që Sabit Broka. Mos harrojmë që janë shumë figura që ishin figura majtiste, po kur them majtiste, të identifikuar majtiste. Dhe këto vajtën drejt LSI-s, pastaj u tërhoqën dhe në një kohë shumë rekord u shkëputën nga LSI-ja. Në mënyrë posaçme, kur LSI-ja u bë pjesë e bashkëpunimit me Sali Berishën, ata u shkëputën absolutisht. Dhe secili në kohë u shkëputën dhe sot praktikisht LSI-ja jo Partia e Lirisë, pra jam akoma në fazën e LSI-s, po çikosh në momentin kur drejtimin e bënte Monika, gjithë kontingjenti ishin shkëputur absolutisht nga LSI-ja.